Katër vjetë pas depozitimit e të qëshjes e 21 janarit në gjukatën e Strasburgut nga familjarët e ziverve izit një nga viktimat e asaj në kjo gjukatë është vënë në levizje. Me antë një shkre se gjukatë e Gjukata Strasburgut i është drejtuar qeverisë shqiptare ku i kërkon të japë informacion lidur me procesin penal e cërit e ti dhe të vënë në dispozicion të kësa gjukate fashikuj e jetimit. Janë katër pyetje të formuluar nga Strasburgu drejtuar Shqipërisë. A i ka në zauruar aplikantët të gjitha mjetet efektive të brendshme si që kërkohet nga njëni 35-1 një të konventas, a ka pasur shkeljit të të drejtave të aplikuesve si pas njëneve 2 dhe 13 të konventas, në veçanti a kanë kryer autoritetet një jetim efektiv për vdekin e të afermve të aplikuesve si që kërkohet në njëni 2 të konventas, A u përfshin aplikantët në jetim, a ka pasur një shkelje të së drejtës sa aplikuesve për akses në gjukat për shkak të vendimit të gjukatës të rrethit tiran të 6 qeshori 2012, duke refuzuar për të shqirtuar kërkeset e tyre civile për dëmet për shkak të pa mundësisa aptikuesve për të paguar taksa gjyqësore në mënyrë të plot. Qeveria është eftuar për të dhërë informacion në lidhje me progresin e vazhdueshëm të procedurës penale kryesore dhe të dorzoj një kopje të dosjes hetimore. Ka qenë vajza e zivir vejizit, anave ajo që ka bërë ankimim në këtë gjukatë, pasi si pas pretendimeve të saj, familjarve nuk i është dënë mundësia që të marim pjesë në jetimin dhe gjukimin penal. Gjithashtu, pala ankimuese pretendon se gjukata shqiptare nuk ka dëgjuar pretendimet të tyre civile, përshkak se ata nuk mund të paguonin tarifën e lartë gjysore. Ata e shtetin shqiptar se nuk ka bërde tyren për të etuar në gjarjen ku mbetën të vrarë 4 persona, nuk ka gjitur fajtorët dhe nuk kanë shqirtuar e thanat e krimit. Ndërka e procesi gjysor ndaj të akuzuarve për në e 21 janarit, kam betur që prej të torri 2013 në gjukatën e lartë.